Është përkeqësuar situata e zjarrëve në qarkun e Lezhës, vatra e zjarrit në fshatin Mal Shëngjin, njësi administrative Shëngjin në bashkinë Lezhë ka dalë plotësisht jashtë kontrollit, edhe pse në terren gjatë gjithë natës kanë operuar 20.000 zjarr fikse me personelin përkatës, kjo u favorizua nga era fuqishme. Për shuar në flakve në angazhuar, 3 nga bashkia Lezhë, 1 nga bashkia Mirëditë, 2 nga forcat armatosura, 3 nga Kamza, 4 nga Tirana dhe nga 1 nga Berati, Firi, Lushnja, Vaujdes, si edhe Shkodra me 1 autobot dhe 2 autobot të bashkisë Lezhë, por me gjithë praninë këtyre forcave është pa mundur vënja në kontrol e zjarrit dhe si rezultat rezikon shumë biznese por dhe shtëpi banimi. Ndërko ka pasur dhe evakuim të banorve dhe pushuesve, ndërsa është blokuar rruga drejt rënës e Hellur. Aktualisht, siç e shikoni dhe vetë, vatra e zjarrit është aktive, po punojnë me gjitha kapacitetet, pra kemi mbi 20 automjete zjarr fikse dhe 80 forca operacionale të MZSH-s, të AKMC-s, forcave të ushtrisë, helikopteri po punon gjatë gjithë kohës, por era e fortë ka bërë që zjarri her pas here të aktivizohet dhe ne vetë na krijoi vështirësi në vendin në kontroll të tij. E vetëmja gjë që mund të bëjmë është ndërhyrja nga ajri, gjë cilën e kemi bërë. Infrastruktura pa tjetër është diçka shumë e rëndësishme për ndërhyrjen dhe vendin në kontrol të një vatre zjarri. Ne kemi shpërndarë automjet dhe zjarfikse në gjitha drejtimet në mënyrë që të ruajmë qytetin, të ruajmë biznesin, gjë cilën e kemi bërë deri tani, asnjë banes, asnjë biznes nuk është prekur nga zjarri. Dhe kjo është evidente për momentin. Patjetër mbrëm kemi në orët e vona kemi bërë dhe evakuimin e gjithë turistëve tuaj apo shqiptar për sigurinë e tyre. Policia e shtetit ka qenë në detyrën e saj dhe gjë e cila ka bërë që deri në këto momente të mos i rikthejmë për shkak të vatrës zjarrit të cila është aktive. Në fund të ditës është siguria e tyre, duhet na mirë kuptojnë që në një moment të dytë kur ne ta shikojmë që vatra e zjarrit është mbyllur, atëherë ata do të rikthejnë pushimeve të qiella tyre. Nëse era do të ishte në favorin tonë, kjo vatra zjarri do të ishte mbyllur që mbrëm në orët e para, po themi të mëngjesit do të ishte mbyllur. Nëse era do të vazhdoi, është shumë e vështirë pasi vatrat hapen njëra pas tjetrës sa një anë në anën tjetër, gjë cilën na bën shumë të vështirë ta menaxhojmë dhe për shkak të terrenit thyrë që është. Në këtë operacion është dashur të ndërhyjë një helikopter të ushtrisë.